ose ka kalzim të rem, po gjithsesi në të dy rastet ky nuk është një person i cili ka thënë të vërtetën në kalzim, sepse një njeri i cili ndryshon thënien nga dëshmitar në kalzus, kjo e bën proceset të parregull. Mund të privatizoj një televizion për çfarë do ai? Tani, tani avokat. Mund të bëj një pyetje avokat? A mund të ta bëj një pyetje? Se këto pyetje le të përgjigjesh. Po, po, jo, jo të më thotë. Eu te-am întrebat. Dhe zonja kryemadhi në cilësinë e deputetes së kuvendit ka ndërhyrë për miratimin preferencial të një ligji. A mund të na thoni se cili në favor të një biznesmeni shqiptar në rastin konkret Zamir Mane? Okay. Të lutem, a mund të na thoni cili është qëndrimi ish presidentit në lidhje me këtë çështje? Okay, ta marrim përgjigjen tani dhe të lutem mos ndërhyhet më. Po. Në lidhje me çfarë pyet Klodi, zoti Meta nuk ka lidhje fare, po fare. Është bërë një propozim ligji që është bërë nga Partia Socialiste, që s'ja kujtoi emrin, nuk ja kujtoi emrin deputetes. Zoti Meta nuk ka fare lidhje me këtë punë, kështu që duhet kuptoni që dijenia ime dhe prezenca ime dhe në gjykat dhe në media është si mbrojtës i Zotit Meta. Nëse doni të pyesni për zonjën kryemadhi, mund të thërrisni mbrojtësin e saj, i cili do ta ekzaurojë këtë pyetje të Klodit. Por kjo nuk është kjo pjesë që thot Klodi nuk ka lidhje e Ilir Meta me këtë. Klodi, fundi për avokatin. Edhe një pyetje tjetër avokat, a mund të më thuar cila ka qenë marrëdhënia e zotit Meta me biznesmenin shqiptar amerikan Adrian Shatku? Shikoni, Meta nuk ka pasur marrëdhënie me Adrian Shatku. Adrian Shatku është kushëriri i Monika Kryemadhit, veprimet dhe gjithë korrespondencën e ka pasur me të. Dhe kjo punë është përftuar dhe nga telefoni. Nuk atribohet fare zoti Shatku me zotin Meta. Zonja kryemadhje sqaroi në gjykat në mënyrë shteruese, po edhe në dalje tek ju mediat që marrëdhënia me Shatkun ka qenë e zonjës Monika kryemadhi dhe jo e zotit Meta. Dakord. Avokat, një pyetje nga unë, jemi drejt fundit në komunikimin me ju. Cilat janë hapat e ardhshme ligjore që do të ndërmerrni ju për të mbrojtur kundër një procesi të mundshëm, me shumë mundësi që të jetë i gjatë. Atëre, neve jemi direkt mas arrestit, është bërë verifikimi ekzekutimit, nuk është zbardhur vendimi ende, pjesa e vendimit të verifikimit të ekzekutimit, sepse vendimi bazi, caktimit masës ne e kemi. Pra, do duke marrë edhe këtë vendimin e verifikimit të ekzekutimit, sigurisht që ne brënda afateve ligjore do të bëjmë ankimin në gjykatën e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pastaj, pyetja juaj në lidhje me vazhdimësinë e çështjes ka të bëjë me vullnetin dhe me vendimarrjen e SPAK-ut, i cili do të zauroj hetimin se si e ka në plan ta bëj. Këtë hetim e ka shteruar ose jo hetimin për prova të tjera, ka nevojë për prova të tjera apo jo? Okay. Dhe pastaj procedura penale ka të përcaktuar rrugën procedurale në këto raste. Dhe pyetja ime e fundit, ju jeni pranë familjes së zotit Meta, avokat. Si është ndikuar familja ish presidentit Meta nga këto akuzat? Flastu djali dhe vajzat janë të rritur apo jo? Jo, për ishtës vërtetës unë nuk kam kontakt me familjen. Asë me djalin? Me djalin, po, me djalin, besarin kam pasur. Sigurisht që ishte në një mosh majore, e kupton dhe ndjen thellë këtë histori. Por që duhet kuptoni një gjë që në rastet të tila edhe interesimi shkakton akoma më shumë dëshpërim, kuptoni që fëmijët vuajnë pjesën njerëzore të këti procesi, ndarë nga jo pjesa ligjore, sepse sigurisht është një uri e posaçme, dhe me këtë punë meren avoketrit, si që jam unë për shumë për zotin Meta. Po sigurisht që është një trishtim, është një gjëndje shpirtërore jo e mirë, e keqe. Okay. Kjo është situata. Do qëndroni ta ndiqni pjesën tjetër të bisedës, se nuk dua pastaj të akuzoni që nuk ju dha mundësinë të keni ndonjë përgjigje. Jo, unë do ta ndjek nëpërmjet televizionit dhe jo nëpërmjet lidhjes së drejtpërdrejtë, sigurt kjo.
Avokat, e mbyllëm bash. Faleminderit shumë për kohën dhe për ndërhyrjen që patën në emision. Faleminderit edhe Klodit për sulmin, dashamirës që më bëri. Pas një sulm. Unë nuk bëj sulme avokat, unë nuk të interes të opinioni publik. Megjithatë, ju uroj emision të mbar. Te gjykata unë do t'i drejtoj pyetjet, kështu që nuk më shpëton dot. Megjithatë, me respekt në distancë, duhet të kishit dëgjuar sepse jo gjithmonë. Jo, duhet të kishit dëgjuar. Megjithatë, s'ka problem. Prandaj tash nisi se bash takohemi shpesh. Prandaj Lerja nisi se bash takohemi shpesh, do takohemi. Po ndajm rolet vet avokat ne këtu se e dim, ai është moderatori, un jam gazetari, un shkoj çdo ditë raportoj nga gjykata, nga prokuroria, dëgjoj edhe personin tuaj. Dakor. Megjithatë, ai përshëndet avokatin tani se nuk do të bëj fund javë të bukur. Avokati ishte fakon. Mirupafshim, faleminderit, respekt. Kthehemi bashkë, Klodi. U ezaurua pjesa e metës në sallë, në gjyq, por zonja kryemadhi. Atëherë, pjesa që tha më provokuan, dëgjoj një sallë me metën. Dëgjoni Sida, se do ta përmbledhë në mënyrë sa më koncize për opinionin publik. Në gjykatën e posaçme, sigurisht që çështjet ku janë zyrtarët e lartë ka një rëndësi më të veçantë. Domethënë siguria është më e shtuar, forcat e policisë janë më të shtuara. Zoti Meta ka qenë shumë i agravuar në momentet e para, pra siç u thash dhe ka patur në këndvështrimin tim një gjuhë jo të pranueshme të njësh presidenti i Republikës ndaj prokurorëve të posaçëm. Sigurisht ai ka drejtën e tij të mbrohet për akuzat, janë akuza shumë të rënda, ajo e korrupsionit, e pasimit parave dhe e fshehjes së pasurisë. Të njëjtat akuza janë dhe ndaj zonjës Kryemadhi. Zonja Kryemadhi ka qëndruar në sallën e gjyqit vetëm në momentin që është zhvilluar seanca. Në momentin që u ndërpre, zonja Kryemadhi ka qëndruar, ka pirë një kafe që e mori tek makineta në ambientet e brendshme gjykatës, më pas doli në një kafe aty jashtë, ku qëndroi me avokatin e saj dhe me disa persona të cilët e shoqëronin, pra njerëz të saj të besuar, ndryshe nga rastet e mëhershme ku kishte për shembull mbështetës, siç është rasti i zotit Berisha apo rasti i zotit Tahiri. Në rastin e zotit Meta ne nuk pam qytetarë të cilët vinin dhe ta mbështesin. Në mos gabojmë ka qenë vetëm personi i cili është gjendur në automjet me të në momentin që është ndaluar dhe zoti Teddy Blushi, nuk ka patur persona të tjerë. Po unë mendoj që sot duhet të ndalim një pak të akuza, dhe ndaj doja të kisha dhe një oponent nga ne zoti Gjokutaj, sepse... Mirë, vazhdojmë bashkë tani se pjesën e Gjokutaj. Jo, zoti Gjokutaj nuk po pëlqen fakti që ka një sulm ose një mënyrë intimiduese, sepse duhet të dëgjojnë edhe anën tjetër të medaljes. Dëgjoj, prokuroria është palë në proces dhe zoti Meta është palë në proces. Në finale fare vendos gjykata. Të gjitha ato çfarë janë deri më tani, janë dyshime të arsyeshme që ka gjetur prokuroria posaçme. Është ndarë në disa etapa dosja. Së pari është çështja Cesdia, ku sipas prokurorëve zoti Meta ka qenë personi i cili ka ndërmjetësuar Kastrioti Ismailin, pra Ismaila që është pronari i kompanisë Dia, që të lidhte një kontratë me çekët e Ces, një kontratë për mbledhjen e borxheve. Dhe aty flitet për udhëtimet të zotit Meta dhe zotit Ismailaj në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, ku janë bërë edhe negociatat dhe është bërë edhe ndërmjetësimi për lidhjen e kësaj kontrate. Dhe sipas prokurorisë ngrihen dyshime të arsyeshme, mbeten për të provuar nga gjykata dhe prandaj prokurori do të ketë një vit kohë për të siguruar mbas edhe prova të tjera për të marrë edhe të dhëna, që zoti Meta, pra çfarë përfitimi ka patur zoti Meta në rastin konkret. Pra kjo është pjesa e parë dhe sigurisht aty ka dëshmi të Vojsava Ismailaj, që është bashortja Kastrioti Ismailaj, ka dëshmi të gazetarëve, ka dëshmi të Elvis Matës, që është njëri nga persona që ka punuar në kompaninë Dia, ka edhe persona të tjerë, është edhe denoncuesi Karaç, që patjetër zoti Gjokutaj dhe njerëzit pranë zotit Meta gjatë gjithë kohës e kanë anatemuar, por në fund fare prokurori flet me fakte dhe duhet shohim se si do të jetë kjo çështje.